Si bo kot zjas më, e? Ha? E din çfarë? Më pyet privat, më pyet privat. Po, në privat, su, a ke me numrin ku të dalim nga live? Të marrim telefon. Ja, s'jap numër. Me qa me pyet, me mesazhe, s'di me shkujt unë. Pse që je plak? S'di me shkujt, me lexu di me shkujt di. Merë Instagram. I sekond. I sekond se pas ke menën ke luje që që një djallë zoom, i sekond më i drejt. I sekond me se ma shove tre herë ma shove, pa shof share ti voli. Po dashje. A më ki bo follower? Po, Edhe po së bënë s'prish punë në motër. Se kam problem. Mirë. A një farë Ben Rejën? Jo. Aman, njoh Bujar Që ta prezantoj Qamilin, ma. Bujar Qamilin, Zef Beken, Po. Dava Gjergjin. Jo, atë se njoh. Fatmire Mbreqani, Bravo. Elizabeta Markun, Tjetër ka njef. Noizy, Ta hyp lalën, a njef? Noizy. Po ta hyp lalën, a njef? Jo. Se e ka po ftyrën. Jare se iku, e. Se na fiksove. Si ban kaq popull, e si motra. Ti fikson në motër. Njema e po, fu direkt. Qa ke bë ti sot? E. A gjën moj, Ha. Me ty e kam. Mos vrit të flet gjumë në motër, që nga gjumi? U si jam tu fjet. Po ti ishte e gatshë, apo që është janë kom qyë dhe se mu duku shumë e gatë. Ha? Kam shoqi shitu. A një farë Benin? Po në makinë jam, o vlla, shko po shkoj gruaja po lyp perde. A di çka janë Kush perde? është e mrapa? Kush është e mrapa? Po kjo kur kam kthyer për të, kështu e ka bërë fytyrën. Ah. A mos i nxjerr njerëz ashtu, o vlla, mos e merr me femën të nxjerr femna. Fi. Jo, kjo Nuk i kjo, takon kjo një është burri, mu ba. O jo, jam jo, unë kjo një digjenerum, o shaj unë femët, as jesu qes foto, as i gjon. Jo, kjo është Ofiri, Arjeta, shiko, shiko, shko një vajzë Arjeta. Ofiri, Kush doli kjo si është kjo? vajzë që është shoqja ime, unë shkoj live me ta, Ofiri. Po ndëgjoj, jam në dyqan, jam Sa mirë ta bon ta myllën. Nxirri, nxirri vajzat e huja. E, qa është ky më vlla? Kush është ky se hyni? Ti e fute. Ose futa unë më kësaj ja qifsha rëb. Po e futi shoku jot. Ah. Sa se e futë ti shoqja ime, qa theti? Hm? Здорово. Хорошо, как ты? Hello. Давай, давай, короче. Hola. Хорошо? Rusisht? It's my girl.